Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 17 në televizionin publik të Kosovës. Në moshën 71 vjeçare ka vdekur aktori njohur Rasim Thaçi Cima. Lajmi është i ditur nga familjarët e aktorit. Ditë më parë ishte bërë e ditur nga familjarët se aktori ishte duke vuajtur nga COVID-19 dhe ishte shtrirë në klinikën infektive. Rasim Thaçi, i cili për publiku njihet si Cima, do të mbetet në kujtesën e publikut me rolet e tij të shumta komike. Bërmje, kja loj, jeni dy ekipet mat pa disiplinume. Sot keni shans me tregu vetën edhe me ja vjek dënimin. Bota e humorit shqiptar ka mbetur para Rasim Thaçin, i njohur për publikun si Cima. Humoristi i mirë njohur nuk i ka mbijetuar virusit COVID-19. Rasim Thaçi lindi me 12 korrik të vitit 1929 në Vukovc. Është humorist shqiptar i njohur veçanërisht për personazhin e tij fiktiv Cima. Ai njihet për gjestet dhe mimiken e tij speciale. Shkollimin e mesëm e kreu në Prishtinë, aty ku i vazhdoi edhe studimet në edukat fizike, ndërkohë që kishte të regjistruara edhe studimet në fakultetin e ndërtimtarisë. Pas përfundimit të studimeve, e ushtroi detyrën e mësimdhënësit dhe në të njëjtën kohë luante futboll për Flamurtarin e Prishtinës. Në këtë kohë, Cima e filloi humorin në radiotelevizionin e Prishtinës me Treshi për Sheshin. Publiku i di mirë batutat e Cimës, i ka parë e sheh skeqet e tij të cilat janë të panumërta. Gjeneratat e tëra janë rritur me humorin e tij unik. Cima mbetet ndër figurat më të njohura të humorit shqiptar. Rreth një javë më parë, Cima ishte lajmëruar nga klinika infektive përmes një statusi që ja kishte shkruar djali i tij Artan Thaçi. Cima kishte kërkuar që të respektohen masat nga qytetarët pasi ai kishte disa ditë që ishte duke u trajtuar në klinikën infektive. Rasim Thaçi nuk arriti të afitonte betejën me COVID-19, e cila edhe i mori jetën në klinikën infektive. Ai ka qëndruar për 37 vite në skenë duke e bërë çdo shikues të ketë buzëqeshje në fytyrë përmes humorit dhe mimikave interesante. Për vdekjen e Cimës kanë reaguar sot zyrtar institucional dhe shumë personalitete të tjera të kulturës në vend, të cilët e kanë cilësuar vdekjen e Cimës si humbje e madhe për artin shqiptar. Krusha e madhe përkujton të vrarët dhe të masakruarit nga forcat serbe, ku nuk janë kursyr as gratë, fëmijët dhe pleqt 22 vjet më parë me 25-26-27 mars të vitit 99. Në fshatin Krush të Raovecit u masakruan 243 persona, ndërsa rreth 900 shtëpi u dogjën. Homazhe në Krush kanë bërë zyrtar të institucioneve të vendit dhe partive politike. Safet Krasniqi endet në varrezat e martirëve të Krushës së Madhe për 22 vite radhazi, i kthyer në kohë, duke kujtuar masakrën më të madhe në fshatin e tij, ku pësoi dhe familja e nënës, pasi humbi 16 anëtar, ndërsa ka varrosur vetëm një person. Ai thotë se për të gjitha ato që ndodhen në Krush të Rahovecit, pati një incizim. Sa e marr pjesë tijës, e tani kanë shkuar në fshatin e Agovc, aty. E me mobilizua e disa shoke katonare gjithë. Dhe në kene arë kene bojnë që gjime ka mirë në Krushin. I kemi varos, i kemi incizume ka mirë 45 minuta o incizune. Ku janë ato incizime? Ato incizime, kër kene dalë në Shqipnia të në Kuks, e shoke im që ishën bashkë me to, shaka bojnë nuk e di une. E për 22 vite këtu vinë edhe familjarë të tjerë duke kërkuar drejtësi për masakrën e marsit të 99-tës. Këta banor i ngushlloi edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe kandidatja për president Vjosa Osmani, të cilët premtuan angazhimin maksimal në zbardhjen e fatit të pagjeturve. Drejtësia për krimet e kryera gjatë luftës nga Serbia mungon dhe është obligim i yni institucional që të angazhohemi maksimalisht me institutin e ardhshëm për krimet e kryera gjatë luftës dhe me aktivizimin e prokurorisë speciale e të sistemit drejtësor në përgjithësi
në mënyrë që të arrim që të shërojmë plagët e luftës. Krusha e Madhe dhe gjitha këto masakra janë zëri i lartë i ndërgjegjës që thret për drejtësi dhe po ashtu është plaga jonë akoma e hapur për shkak se në njërën anë kriminellet që i kanë kryer këto masakra nuk kanë marrë dënimin e merituar. Lot vaj dhe pas 22 vitesh ka edhe në Krush të Vogël, ku më 26 mars u vranu masakrua në Udogjën 113 banor të këtij fshati të vogël. Nënat e motrat kërkojnë të dinë për fatin e 68 prej tyre që nuk u kthyen kur nga agresori. Kryeministri Albin Kurti dhe kandidatja për presidente Vjosa Osmani i vizituan varret e familjarët duke bërë një zotim për zbardhjen e fatit të të zhdukurve. Ne zotohemi që do të angazhohemi si askush tjetër para nesh për drejtësi për Kosovën, për familjet e të pagjetërve, për familjet e të vrarëve. Do të angrisim zërin në çdo takim brenda jashtë vendit dhe në veçanti do të kërkojmë përgjigje nga Serbia aty ku ata po kërkojnë që Kosova të bëjë koncesione. Kosova nuk ka më asgjë tjetër për të dhënë. Kryeministri Kurti, shoqëruar nga Vjosa Osmani dhe ministri e drejtësisë Albulena Agjiu, bën homazhe dhe vizituan edhe vendin e masakrës së familjes Berisha në Suarek. Në 21 vjetorin e masakrës në familjen Berisha dhe gjithë martirëve në Suharek është kërkuar drejtësi dhe zbardhja e fatit të të bagjeturve të kësaj komune. Qytetarët shumë, por edhe përfaqësues të institucioneve dhe subjekteve politike kujtuan vrasjen e tyre, duke kërkuar kontributin e bashkësisë ndërkombëtare në gjetjen e të zhdukurve. Ky është vendi ku më 26 mars forcat serbe vranë e masakruan e më pastaj zhdukën 49 antarë të familjes Berisha në komunën e Suharekës. Tani ky vend është kthyer në muze të dhimbjes, që nuk mund të harrohet kurrë që familjarët kërkojnë drejtësi për ta. Halit Berisha ka besim vetëm tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që do t'i ndihmojë që kësaj familje t'i kthehen edhe 20 persona të tjerë, në mes tyre 10 fëmijë. Gjykimi i Beogradit që është bërë për masakrën e Suarekës, një dënu 4. Edhe aty shifët se çfarë drejtësie është në Serbi. Krimi është bërë në Suarek, a gjykimi nuk mund të bërë në Beograd, por ishte dash të bërë në teritorin e komunës e Suarekës, në drejtësin e Suarekës. Pra ndaj unë edhe kam thonë, gjykimi në Beograd ku nuk është kur gjënë tjetër, vetëm është se farës e regjimit e Beogradit. Zoti Amerika mundet më në ndihmu që Serbia mi hapë dosjet e ushtrisë sekrete dhe pushtë edhe policisë sekrete, se ata i din të gjitha to. Dhimbjen me familjen Berisha të Suarekës e ndau dhe kryetari AK-s Ramush Haradinaj. Po, sot janë ditë dhimbje, kudo që jetojmë ne, janë në Krushe, janë në gjitha venet ku ka martirë, ku ka dhimbje, është dhimbje gjallë dhe do të mbajmë gjallë që ta din Brezha që liria e shteti e ka çmimin e vetë. Kërkojmë nga drejtësia ndërkombëtare spaku t'i kthen trupat e fëmijëve tanë që 22 vite që nxit. Nga jo masakrë shpëtuan vetëm 3 persona, Gramoz, Vjollca e Shyret e Berisha, të cilët shpresojnë se një ditë do të ketë drejtësi edhe për familjarët e pafajshëm që nuk janë më në mesin e tyre. Nga komuna e Suarekës u vranë u masakruan atë mars 530 banor dhe ranë në fushën e nderit mbi 90 dëshmorë. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka njoftuar se gjatë 24 orëve të fundit, si pasojë COVID-19, kanë vdekur 6 persona. Si pas institutit, janë testuar gjithsej 4.318 mostra të marra nga SSKUK dhe gjurmimi kontakteve të rasteve në teren, prej të cilëve 860 raste rezultojnë pozitive. Aktualisht, numri i rasteve është aktive me COVID-19 në vendin tonë është 30.106. Vazhdojmë tutje, kryeministri i Kosovës Albin Kurti është shprehur i bindur se Vjosa Osmani do të zgjidhet presidente. Ai pas homazheve në Krush të Madhe i pyetur për thirrjen e seancës për zgjedhjen e presidentit ka thënë se do ta bëjnë hapin e tretë të formimit të institucioneve.
Do ta kryejm edhe hapin e tretë shumë të rëndësishëm të konstituimit të institucioneve në legislaturën e 8. Mirë po, sot këtu bashkë me presidentën në ardhje zonjën Vjosa Osmani, jemi për të bërë homazhin në Krush të Madhe. Qeveria e Kosovës në mbledhjen e radhës ka miratuar projekt të rregullorëm për fushat e përgjegjësisë së zyrës së kryeministrit dhe ministrive. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar nga ministrat që sa më shpejt të sjellin të gjitha vendimet e propozuara. Ai tha se rregulloria e re i hap rrugë sistemit të përgjegjësive të kryeministrit dhe ministrave. Antari i Këshillit Drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës, Lira Kçela, i ka thënë se kësaj partie i duhet ndryshim në konceptin e vendimarrjes ku respektohen organet e partisë, pasi sipas tij, kjo parti aktualisht është e uzurpuar nga disa individ. E deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Ferhat Shala, po i konsideron krejt normale debatet e fundit brenda kësaj partie. Duhet të ndryshoj koncepti i qeverisjes, sepse deri tash vetëm individ kanë marrë vendime dhe tjerat, organet tjera janë shpërfillë ose janë trajtu formalisht. Tu fillu prej kryesisë e këshillit drejtues, po edhe në nivelin e degve. Pra të ndrej koncepti vendimarrës ku gjithë ne jemi pjesëmarrës në marrën e vendimeve të mëdha, natyrisht jo vendimeve të punëve ditore, dhe kështu besoj që do ta mobilizonte strukturën. E dyta është PDK-ja ka mbetë pa kauz, e ka humbë kauzën, ka pas një kauz të saj, dhe unë mendoj që ne duhet të orientohem dalim me qëndrime se për çka angazhohet PDK-ja, cilat janë synimet e saj në rrafshin kombëtar, pastaj edhe në rrafshe tjera. Unë mendoj që tash si po qeveriset PDK-ja është e uzurpuar nga disa individ dhe ata përveç që angazhohen për pozitat e tyre, nuk angazhohen për diçka më të madhe, pra për çështjet të interesit nacional, as më pak edhe për partinë. Partia Demokratike, si asnjë parti tjetra, konsideroj debatin e brendshëm me ka shumë të hapur dhe janë këtësisht normale mendimet ndryshe, kritikat ndryshe, qëndrimet ndryshe në raport me procese kaq të mëdha që kanë ndodhur dhe po ndodhin brenda skenës politike. Kështu që është diçka që është këtë normale kur aktivist shumë vjeçar, punëtor dhe simpatizant të Partisë Demokratike, por edhe struktura udhëheqëse se kanë mendim ndryshe në raport me momentet caktura të zhvillimit të ngjarjeve brenda Partia Demokratike është në proces të reformimit. Ndoshta për momentin kemi një stagnim të vogël për shkak televizjeve dhe mungesës sekretarit Veseli, por jam thelli bindun që kapacitetet që ka kryesia dhe këshilli drejtues i Partisë Demokratike do të vazhdojnë rrugtimin e reformave të brendshme dhe konceptit me të cilin do të vazhdoj rrugtimin e saj Partia Demokratike. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendje, mirupafshim.